Vajza në fjalë, me informacion që kam marrun, jetonte apo jeton në lagjën 12 Durrës, ka një fëmijë të moshës 12 vjeç, nuk e di nëse është martuar apo është divorcuar, bashketon, nuk e kam informacionin e sakt. Në drejtorin vendor të policisë Durrësit, me sa kam arritur të pyes, është një vajzë e cila shpeshherë ka qenë shoqëruar në komisariat për shkak të sherrëve që kishte me komshinë, me personat e lagjës për ofendime, sharje të tilla. Me informacion që kam unë, jeton mes Tiranës dhe Durrësit, shpesher ka qenë pjesë e rrjeteve investigative të disa mediave me emision investigative. Me informacionin ton, ka punuar edhe si gazetare, edhe si moderatore lajmesh në televizionet lokale në Durrës. Vetëm profili i saj është një profil që duhet studiuar, ndërkohë nga kërkimet që kemi bërë në redaksi dhe për të plotësuar këto që profil që është shtuar shumë vitet e fundit. Nuk dua ta komentoj këtë. Vajza është edhe pronare, ortake me 100% aksioneve e një kompanie konsulence për kompani të treta. Konsulence për kompani të treta. Në fakt edhe për këtë e kam pyetur dhe më kam... Një biznes që është aktiv. Po, më kam muhuar që ti je pronare, nuk është e vërteta që është biznesi im, pavarësisht se çfarë flitet. Figuron plotësisht në qendrën kombëtare të regjistrimit të bizneseve, dokumenti është publik. O, prandaj pyeta dhunë nëse me numrin nëse e identifikimit të saj. Ka një punë apo me çfarë merret në jetën përditshme, ai më tha se me çfarë punë, domethënë ku punon. Pra atë ishte interesuar të dija dhunë, por nuk më kam muhuar. Nuk di të them nëse është kompani lobiste, mund ma bëri në dispozicion regjia ekstraktin e QKB-s për ta kuptuar realisht profilin e kompanisë.